Deci să vini në programin tim, vetëm të vërtetën. Tashma ju e dini emrin, mu me quajnë Mark Gjonaj. Në vazhdim të emisionit që e lam radhën e kaluar, do të vazhdojmë të shpjegojmë më tutje idet e kadares. Sepse një gjë të mohuar, të pohuar e mohoi më vonë dhe arsyet për të cilat ai e argumenton një gjë të tillë, mu si person nuk m'jan duk të vërteta, të drejta. Unë duke marrë me shkaqet pse është bërë konvertimi, jam përpjekur të shoh anën e fishme të kësaj gjëje, sepse shumë thuhet e bën shqiptar për servilizëm. Ka mendime nga me të ndryshmet. Ne do të shikojmë ato që janë zyrtare, ato që janë të botuara, ato që janë botime serioze. Pra, për servilizëm e bëm nga dhuna për arsye e karriere, për taksa e tjerë. Këto janë cilësi që e rendojnë ndërgjegjen shqiptare. Ka diçka të vërtet në të gjitha këto. Por, është përqindje shumë e vogël. Unë mendoj që në arsyt madhore, ose arsyja ma madhore, kam thënë se paku që nuk e ka përmendur asë një historian shqiptar. Pra, nëse ka qenë kalimthi, kjo arsye, kjo e ka përmend si arsye madhore, por që se ka thënë askush derim sot. Shpresojnë zbulimi madh, po mu nuk me duket. Mendoj që me këte konvertim, jo për të heqë shqiptarve një faj, se nuk është në një faj, por kam gjetur besoj ndoshta dhe të tjerat, dhe të tjerat e kam thënë, por është harruar. Pa imaginej, këtë faj që nuk është faj. Po këto nuk kanë qenë një familje që mund t'i thush e ka faj një zoti i shtëpis që u ka të ndisë kështu. Për dihet se çfarë drejtimi, çfarë kemi patur në të gjitha epokat, që nga Pellazia, që nga Iliria, që nga Arberia, Shqiptaria sot dhe deri në ditë të sotshme. Arsyeja kryesore, thot poeti, ka qenë problemi i armës, i mbajtjes armës. Kush e njeh psikologjinë evropiane dhe ballkanase, problemi i armës ka luajtur një rol të madh për dinitetin e njeriu. Po, ne jemi në Ballkan, e kemi të zhvilluar, edhe ballkancit, por në Europë më pak. Në Amerikë ku unë jetoj nuk qëllohet me pushkë ndasëm. Jo. Një popull i armatosur, shtepi që ka armë, është gjysë me lirë. Do me thënë, ky bje, po ta analizosh me vëmendje, ky bje me fjalët e tia bje brenda. Në kohën e komunizmit, armët të shpërndarën popull kanë qenë më shumë që sot janë lejuar, i majnë me leje, pa leje, qëtëse mund për krime nga më të ndryshmet, që kur ndodhin këto, zbulohen arsenale armatimi në shtëpi të kriminelve. Pra, ne pasim qenë gjysë të lirë që kemi 33 vjetë që themi në ishim në diktaturë, në diktatë, në komunizëm. Së mund të jetë kur plëtsisht i robëruar një njeri që ka armë jo ilegalisht, po legalisht. Pra, ne nuk pasim qenë në komunizëm të robëruar. Prandaj, okupusi otoman i vuri shqiptarët për para një dileme tragjike. Jo, a i sole kulturën e vetë. Ho, një ato vrasje, një ato krime i kemi në format, por këta flasin shqip, ata flasin turqisht atje. I kemi këtu atë kulturë.
Do të mbash armën, jep fen. Kjo ishte alternativa. Do me thënë, para kësaj do ishe. Pra, do të mbash armën, dorëzo fen. Merë fen time. Të pushtosit. Ho, bo, mi thënë një fundamentalisti, një terroristi, një historiani. Ti, këte, ja, nuk është vërtet. Qeveria turke nuk ka, ne kemi shku atje, ne jemi lirë, kemi bërë, ata ka qenë menager, bashkë qeveris dhe ku po e di unë. Po si ta ketë, si ta bëje 550 vjetë kravin vetën, po pa tjetër, edhe kjo është dëzhiruar, po e karë si pushtuës. Pra, nuk mund të vinë të italiani, po të genje u shqiptarin, se me të ardhunë, unë do të bëj Shqipnin e madhe, apo Gjermani. Apo, si që ka tendencë, unë nuk e zmadhoj për të thënë, se Austro-Hungaria ka qenë mbrojtësja më mirë e Shqiptarëve e kujdiun. Nuk jam plëtsisht me këte, sa ajo ka pas qëllime me dalë ndet, e me pas diçka tjetër, po ne mërë të fes për ta këthyrë e kujdiun, edhe nuk lullëzoj shumë, as 6 mujë, se mbajti. A, këtu dhe. Pra, do të mba sharmen, jetë fenë. Unë jam i sigurë se mira njërës e kanë kaluar net pa gjumë për të zgjidhur këtë dilemë që është dilemë e pastër, tragjikisht. Ja, s'kanë ne fare se shqiptari gënjehet sot, jo para 550 vjetë. Ja, e ka dërzu si që kemë e te për pasori, për tokë, për mulli, për shpi, për pushtet, për grada. O, se ka vra shumë menjën të. Për te, fen apo armën? Jo. Unë do të marrë fen. Edhe, turke dhe do të marrë armën. Sepse, jemësuar me armë dhe e dorëzon. Por ti dukesh i gjveshur, i pambrojtur, pa dignitet, dhe i turpëruar, dhe thot, më mirë po jap fen, ta mbaj armën. Sa tinglon për vlajnë tjetër kjo. E kam trajtuar në disa të sopësa ma të shkutra në formë prozë, në formë poezie. E kam trajtuar. Po. Më mirë ta kesh tavalin në plot, buket turp. E maskaralek. Dhe e pranun njëri mas tjetër, shqiptarët si problemi i baktive, i deleve. Atje ku prinë e para, lum, të tërë mërë lumi. Dhe shku në pjesa ma madhe. Kam këtu, të dashur dëgjus, kam këtu shqiptar, që kam pas shumë mua bet, janë të fesë mislimane, kam respekt, pamërësi se qëfar feja ti. Sepse edhe unë kam linë këtu, dhe në këtu, do me thënë mas 67-ës, asë nuk do të dinim se ishte misliman apo jo. Bënim dalim që se ndaloshim, po për kështu absolutisht rinim bus për bus, frim për frim, dhe nuk e kishim këtë koncept. Kjo ushtu dhe erdi u gjallëru, mas e erdi kjo sistem. Armë do të thot dignitet, dhe prapa armës qëndron ideja e lirisë. Dhe me fali nuk e përfundova fjallën, m'janë larguar nga Facebooku. Këtu, në diasporë, që i kam thënë, pëse se nërën i femë, zëdi, intelektual, me shkollë, në shkodër, dhe m'janë larguar. Unë kam plot në Facebook. Qëfare në emra shqiptarësh, misliman të kryshter ortodoks, unë i marrë në Facebook. Po, kur ofendojnë e bëjnë, unë do të hesës, do të majë, zdo merëm me ty. Po janë larguar, kanë rëshqitur, a bashka janë larguar ti nga kjo, pëse se s'kanë kurajo. Po, të thushe dhe qëndërimi, nuk do të anë rëjfen, dhe unë jam në vendin dhe në kohë në duhur. Pra, armë do të thot dignitet, dhe prapa armës qëndëron ideja liris. Një vend i pushtuar, dhe e kanë bërë këtë gjë. Të tjerët e kanë menduar. Le armën mbaj kryqin, shqiptarë janë dy palet, me të vërtet. Ata janë sakrificës, ata janë shqiptarë.
Por, shqiptarët vërtet janë ata që e kanë ruitur me sakrifica. Unë vi nga një krahin e Kosovës. Nga Pashtriku, andej, nga Prizreni. Në origin. Por, nuk kanë levis gjithë vetëm për me ruit fenë. Po kanë levis disa për gjaqe, për probleme, e ku e diun që kanë pasur gjatë jetës. Një lloj unë vuj për para kësaj dileme, të të mërshme. Ti do, por nuk di kuj ti japish drejt, unë këte nuk e gjej dot. Prandaj, unë shfajsoj popullin tim shqiptar, nuk e gjen dot Ismail Kadareja. A, sa është, a shumë e vështirë për ta gjetur ti. A është vështirë, masa ai nuk e vret menjen shumë për këte, se man këte fe, sa për ti... Po e lodh menjen me kërku një gjilper në kasht. Si mund të kem unë përçmim për mislimanizmin shqiptar, së shtu të than njëri, kur populli ka zgjedhur të ndahet në dy rrug, dhe sot pra e ka zgjedh populli. Ha, me kujtohet një fjal e shoqes ish presidentit të SBA-ve Clinton, Hillary Clinton, kur thot botërisht, ne nuk mund t'i nalojmë shfaqjet e këqija të degenerimit, sepse i do populli vetë. Ky, dhe sot, ende nuk mund them kush ka bërë mirë, kush ka bërë keqë, kur sa është po aqë mirë, sa edhe e keqë. Au, nuk mund është, që ti kemi mija personajën në romanet e tuja, edhe nuk din se kush ka bërë mirë dhe ka bërë keqë. Pra, kjo është qëndrimi i shkrimtarit ndaj poplit vetë. Ti del dhe kërkon bisedën me Ramiz Alin, si intereson. Kjo, se njeri ka thënë, është dhe tragjike dhe komike në të njëjtën kohë. Biseda, pra, intervista në televizorin e Kosovës, vazhdon edhe për problemet tjera, por ne kaq deshim të shpjegojmë dhe të qëndrojmë besnik asaj që kemi thënë do të shpjegojmë më vonë. Duke ju falenderuar për vëmendjen, ju dëshiroj gjithë mirat, të ruheni nga rreziqet. As nuk duhet hiç farë përfitime. Për mu, ka rëndësi, kur populli shqiptar e kupton gafën e madhe që ka bërë vite më parë, pra me qindra vjetë më parë, dhe nuk e kanë përgjësim këta që janë sot të gjallë, dhe jemi me ta, por e kanë partë e tyre, të cilët kanë pranuar benefice tëra për të gjveshur uniformin e ti, ekzistuese, dhe për të vesh atë të robëris turke, që kanë shkruar shkrimtare tanë, rilinda si tanë. Mirupashim në emisionet e tjera në të ardhmen, dhe ju dëshiroj të gjithat mirat, faleminderit për dëgjimin. Bye bye.